Bënte i ftohtë i madh, dëbora vinte dendur dhe ishte thuajse errësirë teksa po vinte mbrëmja. Mbrëmja e fundit e vitit. Në gjithatë të ftohtë dhe errësirë, në rrugë ishte një vajzë vogël, e ngrahtë, kokjashtë dhe këmbëzbathur. Ishte e vërtetë që nga shtëpia kishte dalë me shapka. Mirë po ato i rinin shumë të mëdha, sepse gjë pak më parë ato ishin të sëmës. Vajza e vogël i humbi, ndërsa po ka përcente rrugën, kur dy karroca po lëviznin me shpejtësi skëter. Ju kujtohet kjo prall? Është shitësia e vogël e shkrepseve, një prall me cilën shumë breza janë rritur.